Unë e di se Rusia përgdhenet nga disa shtetet të bashkisë europiane dhe është përgdhenet vazhdimisht. Edhe mund kjo ka bërë që ajo vazhdimisht të jetë ngritur tensionet e sajna, jo vetëm në raport me Kosovën, po edhe me Ballkanin të si. Ngritja e armatimit në Serbi, marrja vazhdueshme e armatimeve nga shtetet që u përmendën, ngrit armatimin e tërësishëm edhe në shtetet e Ballkanit, Kroaci, Kosovë, edhe shtetet e Ballkanit, mënyrë që edhe këto shtetet të mbrohen nga Serbia për shkak të armatimit vazhdueshëm edhe tensionet vazhdueshëm që Serbia nxit në raport me Kosovën, po edhe në Ballkanin dhe në rajon. Qartë.